Mirë, jeku jemi rikthyer këtu në këndin e të ftuarit special, ashtu si thash edhe pak më parë, kam kënaqësinë të kem të ftuar një ndër personazhet që unë e konsideroj si një nga më karizmatikët e politikës shqiptare, përveç faktit që është një femër shumë e bukur. Një zonjë e cila i ka dhënë një frym të re politikës shqiptare, një këndvështrim të ri, me mënyrën se si i drejtohet jo vetëm politikës, por edhe të rinjve, duke qenë edhe pedagoge në të njëjtën kohë, që për vitin 2017 deputete e Parlamentit të Shqipërisë, vazhdon të jetë edhe sot, antare e Partisë Demokratike, kam kënaqësinë të të kem në studio. Grida, përshëndetje, mirë se erdhe. Është kënaqësi e plotë ime. E jona është intervista e parë, mos gabon. E para, në fakt, kemi qenë në studio televizive bashkë si të ftuara, por në një intervistë së bashku nuk kemi qenë ndonjëherë. E vërtetë edhe, është dy herë kënaqësi. Unë mund ta zgjasja shumë gjatë prezantimin që do të bëja për ty, sepse ti në fakt përgjatë gjithë këtyre viteve ke dëshmuar një model ndryshe të politikë bërjes femrave në Shqipëri, me qëndrimin tënë, sepse ka qënë një mendimi gabuar që të jesh edhe femër, edhe bukur, edhe në politikë, ka qënë pak si tabu në Shqipëri, kur shynë të në parlament, bëj prej disa kostumeve burërore, dhe një qëndrimi të tilë, sepse ndoshta vetë fryma që parlamenti shqiptar ka ofruar ka qënë e tilë. Ti që në momentin e parë ke bërë diference, ke të në tuar të jesh ndryshe, dhe vetja jote, dhe pse jo, femër, drishit a hajse, nuk është, nuk ka asgjë të keqe, ti jesh edhe e fort, edhe në politikë bërje, pedagoge dhe grua në të njëjtën kohë, dhe femër në të njëjtën kohë. Është, më të falenderoj shumë që e nisë kështu, do më thënë, sepse është një nga sfidat në vite, që në momentet që njeriu ka dyshimet e veta në popon që në dur, apo jo, takon miqë, kërkon në mendime, dhe sa më shumë mendime kërkoja e që më mirë i bënë. Dhe një nga gjërat që më thonë gjithmonë është, a do arrish të jesh grua feminile deri në moment fundit, megjithëse po bën këto debatet e ashpra, se unë kam hyrë një farë mënyrë me debatet e ashpra. Dhe më vjen shumë mirë që ky është qëndrimi yt, dhe njeriu duhet ta shoh veten me lentet dhe me sy të tjerëve, dhe nëse kam arritur këtë është gjë e madhe. Unë mendoj se ja ke arritur, të paktën mund të konsideroj si një ndër personazhet më guximtar në politikën shqiptare, kur i përket kësaj luftës politike, themi. Dhe sigurisht në këto momente kam përshtypjen që nuk është hiç momenti më i duhur për të ndjerë krenar. Megjithatë, pavarësisht çdo gjë tjetër, në këto momente ti vazhdon të jesh pjesë e Partisë Demokratike, edhe pse ke dhënë dorëheqjen nga postin nënkryetare së kësaj partie. Për Partinë Demokratike, që mund të thuash në këto momente? Të themi, sa mendësi të djathtë ka Partia Demokratike aktualisht? Është e vetmja parti që ka mendësi të djathtë. Unë do luftoj çdo ditë që të ketë më shumë. Pa dyshim që marrëdhënia e PD-së, e Partisë Demokratike, me kapitalin, me ekonominë e tregut, është marrëdhënia më identitare e saj. Unë hy tek njerëzit që së pari e filloj kritikën nga vetja dhe pastaj gjykoj të tjerët. Do me thënë, këtë e them dhe për partinë time. Kam gjykuar dhe kam kërkuar në mënyrë shumë konstruktive që t'jemi shumë më tepër djathtë. Për një besim që e kam krejtësisht argumentuar edhe në atë që mendoj. Duhet kohë që t'arrish në një rezultat dhe në një analizë dhe pasat kesh bindje. Se përgjat besoj, i ndodhë gjithë dhe përgjat eksperiencës që në ndodhë, vëmë veten shumë shpesh në dyshim. Pra, flasë për njerëzit dhe menë. Oke, pa tjetër. Pra, flasë për njerëzit dhe përgjeshë. Njerëzit që nuk vënë veten në dyshim, do me thënë janë njerëzit që duhet i largojmë nga vendimarrja, sepse janë njerëzit të cilët janë të frikshëm. Që janë të frikshëm të vetë kënaqur. Pra, nuk marrin parasysh alternativa, dhe momentin që s'merë parasysh alternativa, s'duhet marrësh vendime, se pastaj do të thotë që merë vetëm vendimet e cunguara. Tani, në këtë vënje në dyshim, rrugëtim, eksperiencë, përvojë, parje nga këndi tjetrit, parje nga këndi njerëzve që nuk janë aty, parje nga ata që të flasin, që të telefonojnë, që të shkruajnë, unë bindem gjithmonë më tepër që ende në këto 30 vite, Shqipëria nuk ka pasur ekonomi tregu që të provoj realisht maksimizimin e potencialeve të veta. Në njerëz, në burime, në konkurencë, në jetë, në gjallim të maksimizimit vetë. Do me thënë, për mua Shqipëria, me gjithse e hodhi murin e Berlinit në 90-të, në 90-shin, në një fazë tranzicioni pa fund. Në tranzicion dhe ende nuk e ka parë, le të themi, shpërfaqjen e saj glamoroze. Ende. Do të vi kjo ditë,
si do të vi, mund ta diskutojmë pa fund, por dhe kjo për mua vjen vetëm në një mënyrë. Kur ne, dhe sidomos PD-ja, të ndërtoj të vetmin mision për të cilin do bëjmë mëkat në rast se nuk e ndërton në këtë dekadën që vjen. Meritokracinë, konkurencën, mbështetja e më të mirit. Është gjëja më e domosdoshme që ne kemi. Më lejo të të them që kjo është kulturore, është problem kulturor. Ne kemi një problem të madh me të kënaqurin që tjetri është i arrir. Është problem, mm-hmm. Por ta pranuar dhe fillon nga që liza situata. Tendenca për t'i thonë kujtdo që i arriti jo sepse e meritonte, por i arriti se dikush e pati e favorizoi, dikush e pati me mik, dikush e pati. Disa fakte ne në jetën tonë shqiptare duhet fillojmë t'i mësojmë, t'i themi siç janë realisht dhe të njohim meritën e më të mirit. Këtë gjë ne duhet ta kthejmë sistem. Është vërtet. Në fakt në këtë pjesën t'i japim Cezarit atë që i takon, ne nuk e kemi. Nuk e kemi, Cezarit. Jo, nuk e kemi. Për ta patur kanë mbështypjen për shumë kohë. Kam një gjë, një bindje që kjo vjen në gjenezë, vjen prej shumë vitesh në fakt, është mm-hmm. traditë dhe histori e lashtë, por le të mos hyjmë asaj pjese. Meqense po flisje pikërisht për këtë gjë, më lindi natyrshëm një pyetje. Të vjen keq me veten që je gjendur në politikë pikërisht në këtë kohë? Edhe po të kishte qenë një kohë tjetër kur gjërat do të ishin stabilizuar, ky lloj tranzicioni do kishte përfunduar. Sigurisht i ke shumë vite përpara dhe ke një karrierë që nuk mendoj kurrë që do të mbaroj këtu, duke edhe të njohur, ëh, duke pasur parasysh shkrimin tonë. Po. Shpresoj të paktën. Po, ashtu është. A të vjen keq që gjendur pikërisht në këtë tranzicion, ku sigurisht e nisë mirë, ke qenë zëvendës ministre në kohën e kabinetit Berisha, në Ministrinë e Integrimit, në mos gabohem. Pra, ke pasur një lloj nën kryetare partisë më të madhe, sigurisht për momentin opozit, po që sigurisht ka qenë është vlerësimi më. Pra, të vjen keq që unë gjende në momentin tënd më të mirë politik, pikërisht në këtë tranzicion. Unë vjojt mendoj që momenti më i mirë politik, apo momenti më i mirë i punës, i profesionit, i arritjes, kujdo është ende për të ardhur. Për këtë e besoj për këdo që vazhdo më përpichet. Maturiteti dhe kondensimi gjitha gjërave dhe esenca është ajo që në fakt duhet përfaqësoj politikanin e arrir. Jo, nuk më vjen keq fare. Nuk ose edhe sepse un kam këtë marrëdhënie me jetën time, pranoj, mësoj dhe konsideroj investim vështirësinë. E kuptoj. Absolute. Dhe kështu është. Dhe kështu është. Kështu duhet të jetë. Do t'i bëj luftë atyre që ankohen pafund, atyre që justifikohen pafund, atyre që thonë, unë isha i mrekullueshëm, po koha ime, koha në kohën time nuk bëheshin këto. Ka ndodhur art në kulmin e diktaturës, ka ndodhur politik në kulmin e monopartizmit, ka pasur dhe do të ketë gjithmonë valvula individuale të të bërit ndryshimit. Po të fillojmë dhe të bëjmë krahasime, unë jam më mirë se ky, jam më keq se ai, jeta nuk mbaron kurrë. Nuk mbaron kurrë. Ka gjithmonë më mirë, ka gjithmonë më keq, ka gjithmonë më bukur, ka gjithmonë më shumtuar. Njëriu bën një referencë me veten dhe thotë, a kam bërë ndryshim raport me atë që mundesha? Po ose jo. Këtu fillon dhe këtu mbaron gjithgjëja. Dhe të gjithë ata që thonë, shumë shpesh, shiko se kujt po ja themi, nuk po na dëgjojnë. Shiko se çfarë po themi, nuk po bëhet. Po si mendojmë ne që do të bëhen gjërat më një herë? 30 vite do të shpërbëjnë një mentalitet, 50 vite në diktaturë dhe më shumë se 100 vite në varfëri. Kam përshtypjen se do duhen 50 plus disa të tjerë. Patjetër. Krita, po flasim pak për një politikë bërje dhe sigurisht je njëri me shumë njohuri për sa i përket politikës, duke qenë përveç se të qenit aktive, por edhe pedagoge, edhe një njëri opinion bërës, nëse nuk do të ishte Shqipëria, kush do të ishte ai që ju do të konsideronit role model, pra, një vend ku do doni të ishit politikane, dhe që e shikoni si një etalon të politikës demokratike? Është një qëndrim që ndoshta habit, kur unë e them këtë. Së pari, unë mendoj politikë bëhet vetëm në vendin që është atë dhe ujtë, sepse politika është besimi tek fakti që mënyra se si po e komunikon atë që do të bësh, mënyra se si po e komunikon atë që do të përfaqësosh, lidhet me atë dënon e popullit tëndë.
Në qofë sa i nuk e ndjen pikën e vlimit, në qofë sa i nuk e ndjen që ti e në të njëjtën val të nevojave, të kuptimit, të kërkesave që ai ka, ti nuk bësh kur politikan. Do me thënë, ata politikan që gjykojnë rrethanat pse nuk ja kanë dalë, do me thënë që nuk janë të lidhur me njerëzit e nga cilët do votohen. Do me thënë, në rrasë se ti nuk e ke brënda te e shqiptarin, nga i parit e ki fundit në sensin e kolonës vetë vertebrore, të mendimit, kulturës, të problematikës që ka, të shies që ka, pa i gjukuar dhe ke gjukuar atë, do thotë që s'bën dot politikë. Kështu që njeriu, politikë, mirë filli bën në atë dheun e vetë, dhe duhet bëj për atë dheun e vetë. Pastaj, politika rajonale, politika globale të tipit Green, e tjere e tjere mund bësh në Bruxelles, mund bësh në OKB, mund bësh në UN, mund bësh kudo. Por në këtë kuptim, unë mendoj që pa u lidhur me fibrën absolute, kulturore të popullit tënë, nuk bëndot politikë. Dhe këtu duhet bëj një pyetje, gjithmonë në parimet e tua të thella, duke qënë se po fletë pikërisht për këtë besimin që ke e karshi vëndit tënë, ka i qënë vërtetësia. Qëfar të të bëndë të gënjeje njëtën tënde? Vërtetësia, që të bëndë të gënjeje? Po, është një pyetje triki, por... është shumë e bukur si pyetje, sepse në qofë se më do të aktheja përgjishën e drejtë për drejtë, do gëllonin shumë portale. Por jemi nësuar me atë portalet, gjithësësi. Unë mendoj që du të kemi një raport të shumë të përgjeqë shumë me të vërtetën. Kur disa gjëra ka ndodhur dhe nuk ndryshojnë do të më, ke përresysha edhe njerëzit të thonë që bo sa keqë e bom, pu sa keqë e bora, po si shkoj keqë keqë, po shumë e vërtetë që shkoj shumë keqë, që s'il kjo. Rënim. Ka gjërat të cilat mund të kenë shkuar keqë, e vërtetë atyre është negative. Po në rrasë të ti vazhdojmë dhe thua që ajo është keqë, është keqë. Si në fakt, raporti që keme këtë vërtet, është prodhim negativ. Ka momente në të cilat ne duhet kemi një raport me të vërtetën në qofë se ajo prodhon për sëri vetë vetën për keqë. Në rrasë ajo prodhon vetë vetën për keqë, nuk është e nevojshme të jemi të vërtet. Ne duhet jemi zgjidhës. Në këtë moment, më mirë mos të thua e fare të vërtet. Po ndodhi, por mund kishtë ndodhur dhe më keqë. Pra mos gënje, por mos të thuaj. E kam fja... Ose më mirë, mos theksot vërtetën e keqë. E kuptova. Në këtë sens, unë nuk jam pro të vërtetës. Është i vetëmi moment në cilin nuk jam. Aqë më tepër kur nuk ke asgjë më për të ndryshuar. Të të mërshëm në jetë janë influencat atyre që të kujtojnë gjatë gjithë kohës se sa keqë dhe sa shumë ke dështuar. Këta mund thonë që këshu jam unë, thënë vërtetën. Jo, ti nuk je kështu. Ti zgjedh ti është kështu dhe të dëshiron për cilë është keqë. S'ke faj në fakt, Shqipëria ka, kam përshtypjen se nuk është vetëm tipar i popullit tonë, por në përgjithsi në Balkan, në përgjithsi njerëzit ankohen shumë dhe i mshojnë gjërave negative. Por duke mos dashur ta politizoj shumë, po s'kemi që bëjmë sepse është shkon prapa ty, duhet këthejmë pak të këty, të këty si person, të këty si grua, e thashe të pak më përparë, është e vërshtirë t'i eshe pavarën Shqipër, për mbi të gjitha grua, me gjitha të, t'i adel, t'i kombinosh të gjitha. Je gjithmonë e kuruar, ke gjithmonë një imazh i cili bëhet her pas here dhe pjesë e diskutime. Në fakt, ty sot këtu të ka ftuar redaktorja jonë Santana Çomar, cilën e falenderoj shumë, ajo ka një dobësi të themi për stilin tënd, dhe gjithmonë e kemi diskutuar këtë pjesën, se si ti arrin ta bësh modën, pjesë të kësaj politike ka ishtë fortë. Më thëmë, për stilin tënd, kujdesesh vetë, apo ke ndo njëri cilit i beson edhe mund të alësh vete në duart e dikujt? Jo, unë i marë mirë të gjitha gjërat që mund të më thonë që sikur tishte kështu, sikur tishte ashtu. I marë mirë gjithmonë. Nuk e problem. Jo, nuk e kam atë problem. Por, nga në tjetër jo, nuk kam asë kënd i cili mund të më thotë se realisht se qartë vesh ose cili është imazhi. Sepse për mua veshje është koncept. është koncept veshje. Nuk është veshje. Pra, ti... Gjdo kush të mendon që
ka të bëjë me fashion? Jo, kam përshtypjen ka shumë mesazhe të fshehura brenda asaj që ti do të bësh në qasjen tënde. Domethënë, ke studiuar këtë pikë, ke një absolute të fortë. Absolute. Unë mendoj që mbi gjysma e vlerës së paraqitjes është ajo që ti përcjell, mesazhet që përcjell nëpërmjet veshjes. Dhe këtë e gjen vetëm vetë. Unë në fakt e kam menduar gjithmonë që në veshjet e një politikani, dhe kjo në fakt është histori që shumë njerëz të cilët janë marrë me politikën, e din ka shumë mesazhe të fshehura. Nëse ti do të kishe nevojë të jepje një mesazh pozitiv, cila do të ishte ngjyra që do të zgjidhja atë ditë për të veshur? Mesazh pozitiv. Aktualisht. Po dal totalisht nga pyetja që po të kisha qenë 2 vite më përpara, do të kisha thënë një gjë me një ngjyrë që mund të ishte jeshilja e bardha e verdha, jo e verdha e ndezur, e verdha. Dhe kjo do të kishte qenë një ngjyrë e cila do të jap dritë, zgjidhje, pozitivitet. Sot do të jap një përgjigje tjetër. Sot do të kishte qenë një t-shirt me ngjyrat ngatruara dhe pastaj xhaketa sipër. Pra, nevoja që ka sepse po, nevoja që kanë sot shqiptarët për të tensionuar, por jo për të lëshuar. Janë dy gjëra të ndryshme. Domethënë, të tensionon një t-shirt, por ama xhaketa është gjithmonë aty për të treguar, flasim për një imazh politikan, ja? Për të treguar që shikoj se nuk e kam gjendjen jashtë kontrollit, nuk jam lëshuar. Sepse sot sportivitetin në komunikim, rehatia në komunikim janë të domosdoshme për të lidh një çik më shumë me njerëzit të cilët janë në një farë mënyrë të distancuar nga verbi politik, shumë, shumë. Dhe verb është mënyra se si i vishesh. Nuk jam unë për politikanin që vesh edhe në zyrë xhubo, një gjë me zinxhir. Nuk e pranoj dot këtë, sepse zyra është një vend i shenjtë ku ti duhet të respektosh kodin etikës, pa. E pafundëm. Do të thotë që në fakt je duke thjeshtësisht duke targetuar që ti të lexohesh sikur nuk je në politik. Është teori që farse, domethënë është një dabull. Pjesë e popullit, gjumë gjumë popullit. Jam me ju, por në fakt nuk jam këtu. Jo. Unë besoj dhe do vijoj të besoj që qytetarët, njerëzit votojnë për një njerëz i cili merr përsipër të zgjidh dhe nuk bëhet gjatë gjithë kohës farse dhe ka pak pusete i plot elementëve të komunikimit, por në fakt nga brenda është një njerëz që merr vendime shumë diktatoriale se sa ajo që shfaqet. Është pikërisht pra kjo, gjumë gjumë popullin që është një formulë e mirë përdorur. Është një populizëm i keq. Duke u rikthyer tek këtyr, tek ai t-shirti, tek xhinset, tek xhaketa, do të ishte kjo qasja ideale që do të kishe me studentët e tu, sepse një ndër pikat më të forta të tua është edhe të qenit një pedagoge shumë e zonja. Si është marrëdhënia me studentët? Janë absolutisht, le të themi, pasioni im. Studentët. Unë të gjoj shumë, besoj të gjithë të gjojmë shumë ankesa të tipit që se ke idenë, këj brezi sotë, nuk as ledzojnë, as mësojnë, as din, as janë përgjeshëm, nuk duan fare të marrin përgjeshësi, të marrin seriosisht, edhe e di shumë mirë që pa dyshimi janë të ndryshëm brezat, dhe ashtu duhet jenë, të ndryshëm. Por, nëse unë kam një besim që do të ketë shkëlqim këj vënd do njerë, është ka i momenti kur vërtet këj brez i ri, krejt pa ditur, pa e kuptuar, ta ketë marë vendimarjen në dorë, plotësisht. Dhe këtë vendimarje nuk ka rëndësi se si a vëmë në emrin, fare, nuk ka rëndësi partia politike në cilën janë, ka rëndësi totalisht vetëm fryma e tyre, që gjallon në ndryshe. Pa hakmarje, pa djeni se kush janë ata që janë pas, pa ato lidhjet fisnore, me atë stilin ndoshta totalisht kaotik her pas here të mënyrës tyre, por me një frym komplet tjetër të pranimit të tjetrit. Ky është problemi që kemi ne sot. Pranimi tjetrit. Kam përshtypjen se europianizimi po na vjen pikërisht nga ky brez i ri i cili po rritet pa komplekse për atë që bota. Mundet që ne të duam më shumë që tek ata të prevalojë më shumë përgjegjësia sesa pa kompleksi. Por natyra e gjërave sot është drejt një bote shumë herë më të çlirët. Pra, po të pyesja habitati më i rehatshëm i joti pedagoge apo politikane, kam përshtypjen pedagogia do fitonte? Rehatshëm. Unë nuk jam rehat në rast se nuk bëj dot një gjë. Kështu që edhe atyre kur jam në vështirësim duket sikur jam në habitatin tim të rehatshëm. Në politikë unë jam rehatshëm.
plotësisht rehatshëm. Në qoftë se një gjë nuk të jep adrenalin, nuk është më rehatshme, ëh? Në qoftë se ajo nuk të çon që të bësh betejën, nuk të çon që të bësh le të themi përplasjen edhe pro të kundrat e tjerë, atëherë s'është më rehatshme, ajo është gjendje sedentare e vdekjes ngadalt, kështu që unë këtë nuk e quaj rehat. Por si jam më e gëzuar, më mirë, pa tjetër me studentët, është jashtë dhe konç më mirë e tyre. Energi e bukur. Po, që energi e bukur. Ka njësur nga studentët motivimi për të njësur pikërisht me fjalimet tuaja motivuese të cilat i keni bërë publike, po rreth një vit apo diçka më tepër? Diçka më shumë, diçka më shumë. Se e mbaj mend që ju kanë filluar si fillim të shohin në rrjetet sociale tani në Gji Academy, që është platforma juaj që ju keni zgjedhur për të krijuar. Është një platformë, është që vjen nga një trup akademikësh, të cilët kanë studiuar në kryesisht shkenca humane sociale jashtë vendit dhe që ne si akademik ndjejmë absolutisht nevojën për të dhënë trajnime të tipit kryzuar. Sidomos në komunikim. Problemi i botës sot është si të komunikosh. Ti je një profesionist i çfarëdo lloji, në çfarëdo lloj fushe. Problemi më i madh sot është të dish ta komunikosh vlerën e vetes. Janë pafund plejada dhe armata atyre që dalin mirë në shkolla, e quajmë ne, por në fakt kanë probleme tregun. Pse? Sepse problemi më i madh që kanë është networku, nuk din se ku të marrin rekomandimin dhe elementi i dytë paralel i vështirë është të din të prezentojnë veten gjithmonë e më mirë në performancën e imazhit profesionit tyre. Çdo profesion ka imazh. Çdo profesion ka një imazh të vetin, me të cilin ti ndërton kredibilitetin, je i besueshëm, je i vlefshëm, je profesionist ose jo. Kjo formë e komunikimit për çdo profesion duhet masterizohet dhe kjo është një gjë që në botë bëhet rëndom. Nga fjalimet motivuese dhe nga bashkëbisedimet motivuese deri tek disa module të thjeshta për trajnimin e komunikimit të secilit. Mirë, po ka një gjë në Shqipëri. Ne vuajmë në të gjithë sistemin e arsimor nga i vogli tek i madhi praktikën. Japim pafund teori. Metodologji, teori dhe në praktikë është shumë pak, e vërtetë. Të ulet pedagogu dhe të dëgjoj një student, një njerëz i cili merr pjesë në një modul trajnimi, duke ia dhënë atij projektorin, mungon. Dhe kjo gjë duhet ndodhë. Pra, për mua shumë e rëndësishme ta dëgjoj dhe të trajnohet secili duke folur ai tjetri, jo ne. Ne duhet ndërhyjmë ke momenti që duhet përmirësuar ai. Pra në fokus është individi që do trajnohet. Dhe këtë gjë unë e kam parë se sa ndryshon jetët e njerëzve. Ndryshon pafund. Ka filluar njerëzit të aderojnë, të ndjekin, të bëjnë pjesë e akademisë tënde vetë. Ka shumë kërkesa aktualisht. Nuk e kemi nisur modulet tipike tradicionale, sepse është dhe koha që her pas here më pengon, por ka jeshtë zakonisht shumë kërkesa dhe mund të them që ka qenë një waiting list do me thënë e gjatë për këtë, që ka lindur, në fakt ishte shtysa e të tjerë kolegëve të mi që thanë të bëjmë, të vëmë dhe ty pararoj në këtë gjë, sepse e shohim që ka shumë kërkesa dhe ka shumë nevojë. Në fakt, duket si një dritare shumë e freskët për të parë një lloj këndë vështrimi ndryshe nga një politikan aktiv. E vërtet, por në fakt ka ndryshuar shumë identikiti politikanit në botë. Do me thënë, politikani sot në botë është njeriu i cili zotron artin e komunikimit. Dhe zotron atë absolutisht paralel me ndryshimet që të ndodhin në shoqëri. Ai politikani klasik po del totalisht nga fokusi i njerëzve. Rasti Zelenski, po marë më aktualin. Do me thënë, mendoni një njeri me cilin ukrainasit u dashuruan në përmjet një filmi serial. Dhe është ai që është sot. Doja të flisja pafund me ty, kisha shumë pyetje, koha ikën çuditërisht, por kam dy pyetje thelbësore. E para, e cila ka të bëj shkurtimisht ndoshta, sepse nuk më premton koha, ku frymëzohesh për këto fjalime motivuese? Janë emocione personale, ngjarje që ndodhin, situata që i has tek njerëzit që takon? Them vërtetën, mendoj që disa shtysa njeriu i ka vetë të lindura në një farë mënyre, do me thënë disa talente të vogla. Ndodh që t'i zbuloj gjatë jetës, ndodh që mos t'i zbuloj gjatë jetës. Dëshira ime absolute, sa herë që kam dëgjuar një student, një njeri të ri, pra një individ të ri, cili është shtrembruar në mendje, ose është penguar nga zakonet të vjetra, nga mënyra rritjes,
për mua ajo është gjëja më e dhimbshme. Njëri që ka shumë potencial dhe mendja e vetë ndalon atë vetë. Ky moment asnjëherë nuk ka qenë indiferent për mua. Do me thënë, nuk ka rëndësi nëse kam qënë në një dyqan ushqimesh, apo kam qënë në plazh, apo kam qënë me fëmijët e një familje që i kam miq, unë ndaloj aty të them, së gjifari kjo, do të anisim nga kjo, do të anisësh në kjo, e tiri tiri. Pse, sepse pengesat mendore janë më të dhimshmet në shoqërit transitore, në të cilat, imaginoni në qëfar kaosi është mëndja e një të riu, ku shoqëria i thot për shëmbullë, shiko, lekët janë më të rëndësishme se të gjitha. Tjetëri i thotë që, shiko se të marrësh diplomën në shmë rëndësishme, atë kartonin në shmë rëndësishme nga gjitha. Shiko se ti s'do jesh si ai, shiko se ti s'do jesh si ai. Ku do i thuen mose të papara dhe targete të cilat janë vështira për t'u arritur ose që ai nuk i ka në dorë, se të bëhet me para nesër nuk e ka në dorë. Përveçse të shes lirë të ardhmen e vetë. Kështu që kjo është një çështje e cila ka të bëjë me mua personalisht shumë, që do të thotë nuk jam dot indiferente ndaj një njeriu i cili mund të jetë shumë më tepër dhe nuk është ai që është. Dhe për ta mbyllur, keni dhënë dorëheqje nga nënkryetare e Partisë Demokratike dhe nuk jam parë emisione të tjera. Ti ndoshta je përgjigjur, por kush menton se duhet të jetë kryetari aktual i Partisë Demokratike? Zoti Basha apo Zoti Berisha? Unë në të vërtetë mendoj që Partia Demokratike është në momentin e vetë, jo vetësot, jo pas një muaj, jo pas dy muaj, nuk është të thënë farë. Mua nuk më shqetësojnë tre muaj në politika, as tre vite, farë. Koha politika shumë e madhe se sa koha biologjike e jetës njeriu. Mendoj që Partia Demokratike duhet të shpërfaq në dukjen e vetë të gjithë ngjyrimet e alternativave të veta. Nuk duhet pyesim më për dy veta. Nuk duhet pyesim më për dy veta. Nuk duhet të ndodhë më ky apo ai. Një ikur, një ardhur, një shkuar, një i djeshëm, një i pasnesëm. Nuk mund të jetë më diskutimi me dy veta. Në këtë kuptim, unë besoj që, pasigurisht, këtë doj që të votojnë demokratët, por nuk duhet jetë kjo tabloja. Falenderoj shumë që ishe sot me mua. Suksese me akademinë tënde, me fjalimet e tua, me studentët e tu, dhe ti je kështu siç je. Falenderoj shumë, ishte kënaqësi. E vlerësoj. Mirë, kemi përfunduar këtu me ditë pas dite. Ju falenderoj të gjithëve që na ndoqët. Ju lë sërish takim nesër në të njëjtën orë. Deri atëherë, miropafshim.